Të nderuar shikues, ishte ky edicioni informativ i orës 15 dhe u rikthyem në studio në pjesën me personalitetin apo të ftuarin e ditës për sot, edhe temën për cilën do të flasim gjatë emisionit të kësaj pasdite. Do flasim sot konkretisht për shkollën Istiqbal dhe të kuptojmë pak më shumë se si funksionon kjo shkollë. Me çfarë kushtesh, licencat e arritura, sukseset e kësaj shkolle, dhe njëkohësisht sfidat dhe vështirësitë. Por do flasim edhe në përgjithësi për arsimin. Për të folur për këtë temë, ne kemi nderin dhe privilegjin që të na nderojë në emisionin ton veti pari kësaj shkolle ose drejtori i shkollës Istiqbal, profesor Recep Halili. Përshëndetje profesor, dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që na keni nderuar për të kuptuar edhe qytetarët pak më afër në lidhje me funksionimin e shkollës Istiqbal. Të fillojmë fillimisht me historikun e kësaj shkolle. Faleminderit një herë dhe një herë për ftesën të cilën më keni bën. Unë quhem Recep Halili dhe jam menaxher apo drejtori i shkollës fillore Istiqbal, ku shkolla fillore Istiqbal i përfshin edhe dy shkolla periferike, shkollën periferike të fshatit Gajre dhe shkollën periferike të fshatit Lisec. Shkolla fillore Istiqbal daton nga vitin 1951, ku paralelet e para dhe mësimet e para janë zhvilluar në gjuhën turqishte, kurse 10 vite më pas janë hap paralelet e para në gjuhën shqipe. Kështu që në shkollën Istiqbal mësimi zhvillohet në tre gjuhë, në gjuhën shqipe, në gjuhën turqishte dhe në gjuhën maqedone. Kështu që mësimi në këtë kursin dy shkollat periferike në fshatin Gajre dhe në fshatin Lisec, mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe. Numri i kuadrit arsimor është 137 të punësuar, gjithsej me stafin menaxhues apo me organin udhëheqës, me organet juridike dhe me organet profesionale apo me bashkëpunëtorët profesional. Kështu që mësimi zhvillohet në dy ndrime, ndrimi i parë fillon në ora 7:30, kurse ndrimi i ditë fillon në ora 1:30. Po. Të flasim pak edhe për kushtet, drejtor, si janë kushtet në këtë shkollë, sa është e pajisur shkolla me kushte për të funksionuar, për shembull, me kabinete, me laboratore, klasat, si funksionon një orë mësimore? Po kushtet në shkollën tonë, të bim një krasim me të kaluarën, ne si shkollë me mjetet të cilët janë nga Ministria Arsimit me blok dotacionet në përmjet organit apo komunës e Tetovës, ne kemi investuar dukshëm dhe kemi përmisuar kushtet për mërëvajtje në procesit edukativ arsimor. Kështu që jemi dëshmitar se në pjesën komplet të mbrenshme, kemi investuar dhe i kemi reguluar të gjitha klasat me dyer, me dritare, po ashtu edhe kemi mjete të konkretizimit, të digitalizimit, si qënë edhe tabelat interaktive, çdo klasë është e pajisur me tabeli interaktive dhe me videoprojektor statik të cilët e përdorin arsimtarët gjatë orës mësimore. Kështu që në të kaluarën kemi pasur vetëm nga një videoprojektor dhe arsimtarët të cilët e kanë pas në plan program për të realizuar një orë mësimore e kanë bartur prej zyrës arsimtarve në bas nevojave apo në bas të organizimit të asaj orë mësimore. Kurse tash çdo klasë është e furnizuar me tabel interaktive dhe me videoprojektor të cilët janë të instaluara në për klasa. Po, do me thënë, kushtet në shkollë janë të mira dhe uroj që edhe nxënësit të japin sigurisht atë përkushtimin e tyre për nxënjen e diturisë dhe dijes, sepse zakonisht le të flasim në të kaluarën në përgjithësi, në për shkollat tona nuk janë këto kushte që kanë qenë sot, prandaj kjo është një e mirë për nxënësit tan, për fëmijët tan, ku ato mësojnë dhe studiojnë. Po kur jemi këtu te çështja e nxënësve, numri i nxënësve, drejtor, nga viti në vit po rritet, po zvogëlohet, kemi parasysh edhe pjesën e migrimit të qytetarëve që ndodh kohën e fundit, apo është një numër konstant që nuk ndryshon tash për tash? Unë mendoj si në çdo shkollë tjetër, si në çdo qytet të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ka rënje të numrit të nxënësve. Unë do flas për shkollën fillore Istiqbal, ku numri i nxënësve në këtë vit shkollor ka një rënje, mos them një rënje të dukshëm në krahasim me vitin e kaluar të vitit shkollor 2021-2022. Në këtë vit kemi 36 nxënës, ku ka ra numri prej vitit të kaluar. Këtu ka ndikuar pak edhe emigrimi, do të thënë
në këtë rast në për më së shumti ka të migruar në shtetin e Gjermanisë, të Zvicrës dhe të Italisë, kështu që nxënësit migrojnë edhe sot e kësaj dite marrën fleçpëngulje dhe regjistrohen në për shkollat të shteteve perëndimore. Konkretisht numri në shkollën fillore Istiqbal me dy shkollat periferike, numri gjithsej është 1303 nxënës, ku 1000 nxënës janë parafërsisht nxënës shqiptar, të cilët ndjekin mësimin në shkollën qendrore Istiqbal, dhe 187 janë të komunitetit turk ku mësimin e ndjekin prej klasës parë deri në klasën e 9. Po ashtu është një fenomen interesant dhe i rëndësishëm se kemi nxënësit e komunitetit maqedon që janë prej klasës parë ndjekin mësimin në shkollën tonë deri në klasën e 5, pas mbarimit të ciklit klasës 5, e vijojnë mësimin në shkollën fillore Kikish. Kurse nxënësit të tjerë të komunitetit turk që e ndjekin mësimin prej klasës parë deri në klasën e 5, kemi një numër, po jo me numër shumë të madh në shkollën fillore Migjeni, ku ata në klasën e 6 u bashkangjiten nxënësve të komunitetit turk në shkollën tonë. Kështu që në përgjithësi në këtë vit shkollor kemi rënje të numrit të nxënësve për 36 nxënës në krahasim me vitin e kaluar. Kur jemi këtu të nxënësit, të flasim pak edhe për të arriturat e nxënësve, garat të ndryshme, çmimet të ndryshme që ato kanë marrë, zbulimi talenteve të ri nga ana e profesorëve. Po ne dhe bas të plan programeve mësimore, në plan program janë të para nga Biroja për Zhvillimin e Arsimit, orët shtuese dhe orët plotësuese, ku në këtë rast për të zbuluar një arsimtar talentin e një nxënësi, faktikisht ka orë shtesë ku bën pjesë edhe ora shtuese me nxënësit e talentuar të asaj lande. Neve pak në dy vitet e kaluara pak na ka penguar edhe pandemia, që nën kuptonte se nuk merrnim pjesë në për gara, po para pandemis kemi ne të arriturat të mëdhaja ku kemi pasur edhe nxënës të cilët kanë marrë pjesë edhe vendet para, dyta, tretat, deri në gara shtetërore. Në vitin e kaluar, pasi filloi mësimin në vitin e kaluar, ne arritëm gara në lëndën e matematikës ku nxënës si i shkollës tonë e përfaqësoi edhe komunën e Tetovës në gara kombëtare e cila u organizua në Durrës dhe e zuri vendin e tretë. Kështu që kemi edhe gara të cilët organizohen edhe në shkollën tonë, si zakonisht aktivet profesionale të asaj lënde apo aktivet profesionale të asaj gjenerate në ciklin ullet, si që është edhe lënde shkencat natyrore që është në klasën e 5, kështu që organizohen gara interne në mes të nxënësve, që nën kupton të ketë kriterium edhe të kualifikohet pas masandej në garat të tjera komunale të cilët marrin pjesë të gjithë nxënësit e shkollave fillore të komunës sonë. Ne kemi vendet të para në lëndën e shkencave natyrore, po ashtu e kemi në gjuhën në nxënës në gjuhën angleze, ja këtu i kam pasi nuk mund t'i mba mend të gjithë nxënësit, ja e kemi për shembull numër 1, Andra Recepi në gjuhën angleze ka marrë vendin e parë në gara komunale. Pastaj kemi nxënës të cilët kanë marrë pjesë në shkenca natyrore vendet para, dyta, tretat, ku nxënësit janë pajisur edhe me diploma, me mirënjohje, certifikata, po ashtu edhe mentorët e tyre apo koordinatorët të cilët e kanë asistuar dhe kanë marrë pjesë dhe i kanë përgatitur për gara. Po ashtu kemi edhe në lëndët e shkatësisë, në arsimin fizik dhe shëndetësor, ku nxënësit e shkollës tonë e morën vendin e parë në mini futboll, do të them në futboll të vogël, vendin e parë dhe i falenderojmë po ashtu edhe profesorin Beratin dhe Samirin, të cilën i kanë ushtruar edhe kanë bërë aktivitete jashtë mësimore, që nën kupton se përveç mësimit të cilin e kanë në orar të mësimit, ato kanë arritur edhe pas ditë me nxënësit dhe kanë ushtruar dhe i kanë arritur këto të arritura. Po ashtu kemi edhe shumë pjesëmarrës edhe në gara tjera shtetërore, ku e kemi në lëndën e gjuhës gjermane, ku nxënësi jonë e morë vendin e parë në gara shtetërore për komunikim dhe shkrim, që ishte një konkurrencë jashtëzakonisht e madhe, edhe gara u organizuan në qytetin e Shkupit.
Pa. Me gjithatë, profesor, përveç pjesës sukseseve të këtyre nxënësve që i përgëzojmë edhe profesorët që janë angazhuar dhe arsimdhënësit, por dhe juve si shkollë që jeni angazhuar për sukseset dhe të arriturat e nxënësve, sepse sukseset e tyre janë burje për shoqërinë në përgjithësi, por me gjithatë, cilët janë sfidat dhe vështirësit që mendoni ju që i keni si shkollë? Ne mendojmë se si çdo shkollë tjetër evropiane, se ndryshimet vijnë nga Ministria e Arsimit, çdo reform apo sistemi i arsimimit, duke u nisur prej të sistemi i Bolonjës dhe ki aktuar që është i Cambridge-it, kërkon kushte të cilët duhet t'i realizojnë arsimtarët apo arsimtarët klasorë në ciklin e ullët. Ne si shkolla kretën varet nga resurset financiare, ne si shkollë jemi të obliguar që të ofrojmë arsimtarve, ato resurse apo ato mjete mësimore të cilët organizohet një orë mësimore në grupe, fletësat të punës, pastaj fletat tjera të cilët u duhet çdo herë, ne si shkollë jemi të obliguar dhe t'ua ofrojmë. Por unë mendoj se për t'u bënë një reform duhet të organizohen edhe trajnime nga ana e arsimtarëve, ku biroja për zhvillimin e arsimit aktualisht është duke organizuar trajnimin nga lëndët e ndryshme, duke u nisur prej të mësimi klasor. Këtu ishte një specifik interesante se kishte një mos koordinim në mes birosë së zhvillimit të arsimit, këtu të na edhe shkollave në përgjithësi, se këtu u përfshin të gjithë arsimtarët në këto trajnime, ku në basë me e nënkupton se duhet të shkojnë vetëm ato arsimtarë të cilët kanë nevoj për tema të posaçme edhe të organizohen trajnime. Kështu që në shkolla krijohet edhe ne e bëm një reagim deri te biroja për zhvillimin e arsimit që në të ardhmen të organizohen këto trajnime që janë në dobi dhe në interes të nxënësve dhe të arsimtarëve apo mësimdhënësve, të bëhet në një kohë mos pengohet procesi edukativ arsimor. Ka pas raste se në shkollën tonë ka pas të përfshirë në një trajnim 14 arsimtarë që nënkupton se nuk jep vetëm në atë klasë, edhe kështu që u dashte të organizohemi për mrenda që t'i zavendësojmë ato orë se 14 arsimtarë nuk kupton se krijohet një ta quaj jo të lovi në shkollë, po duhet të bëhen zavendësime edhe mos humbin nxënësit. Kështu që ne si shkollë reaguam që në të ardhmen të organizohet ditave të vikendit ose mbas mbarimit të orarit të punëve mos pengohet procesi edukativ arsimor. Po, kjo është një ndër sfidat me cilat ju mendoni që përballeni si shkollë. Po megjithatë unë përmenda pak më herët si zhvillohet një orë mësimore le të themi në shkollën tuaj. Mund ta përshkruajmë pak? Po lili për arsim fillor e parashese një orë mësimore në dallim prej shkollave të mesme është 40 minuta, ku te na aktivet profesionale janë të obliguar që të përgatitin planin vjetor apo planin global në bazë të rrethanave, kushteve ku ndodhet shkolla, kështu që ata kanë plan tematik, po ashtu edhe më anë të përgatitjeve ditore e bëjnë realizimin e një ore mësimore. Ne si organu theqës apo si drejtor, bashkë me stafin apo bashkëpunëtorët profesional, kemi marrë pjesë në prospektime dhe kemi përcjell një orë mësimore apo stafat të arsimtarët e rinjë, të cilët e kanë edhe statutin e praktikantit, bashkë me mentorët e tyre të cilët kanë edhe programe, që nënkupton se jo përgatitja profesionale që nuk jam marrëm të drejten as një universiteti apo fakulteti, në këtë rast vinë në shpreje përgatitja e kuadrove arsimor edhe ta kaloje prej statutit praktikan në statutin e mësimdhënësit, duhet të përcjell edhe nga ana e jonë si drejtori bashkë me stafin profesional, po ashtu edhe nga ana e mentorëve të tyre për plotësimin e dokumentacionit pedagogjik, për plotësimin e evidencës pedagogjike, jo në këtë rast t'i bëhet vlerësimi i të njohurive, se për atë, du me thënë, mba përgjithësi edhe ka të drejtë universitetit të cilën e ka krijat shkollin. Shkollin, pa. Sa keni bashkëpunim drejtor me shoqatat të ndryshme, ju qeveritare, me institucionet të ndryshme, gjithmonë në të mirën e nxënësve, këto? Po ne tash më shpejti nga Ministria e Punëve të Mbrendshme e patëm një trajnim me nxënësit e shkollës Solën, nxënësi në rrugë, që nën kupton se temi ishte shumë e kapshme edhe trajnimi, sugjerimi, këshillat
u zhvilloheshin edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën maqedone, kështu që bëhet, u bënte fjalë në atë trajnim ku e ndjeka edhe une respektimi i shenjave të komunikacionit, përparësit në rrugë, kalimi prej një anë në anën tjetër, po ashtu ne kemi edhe bashkëpunime edhe me shoqata të tjera jo qeveritare të cilët janë në interesin e nxënësve, në interesin e shkollës dhe ne kemi, kemi bashkëpunime edhe me qytete tjera, po ashtu edhe me shtete tjera si që është Shqipëria, Kosova, po ashtu edhe nga Turqia kemi misafir dhe institucione apo shoqata jo qeveritare me të cilët bashkëpunojmë. Ne si shkollë kemi qenë edhe në qytetin e Bursës dhe i vizituam shkollë dhe mësimi si zhvillohet në atje, edhe i pritëm edhe ato si misafir bashkë me nxënësit dhe mësimdhënësit, kështu që ishte qëllimi kryesor bashkëpunimi në mes dy shkollave në shtete të ndryshme apo në qytete të ndryshme dhe shkëmbimi i ideve në procesin edukativ arsimor. Drejtori, ju pak më herët përmendët edhe dy shkollat të tjera të cilët funksionojnë në kuadër të shkollës Istiqbal dhe ato janë në fshatin Lisez dhe në fshatin Gajre. Si funksionojnë këta shkolla në periferi? Po, shkollat periferike, konkretisht shkolla e fshatit Gajre dhe shkolla e fshatit Lisez janë në kuadër të shkollës Istiqbal, ku është shkollë qendrore. Do bëj një krahasim, në të kaluara në këto dy shkolla nuk ka pasur kuadër adekuat, ku kemi pasur rast edhe ja vlen të përmendim si një arsimtar lëndor e ka dhënë edhe lëndën e shkatësive, ma konkretisht të them lëndën e edukatës fizike, të muzikës apo arsimit figurativ. Kurse tash kemi mjaft duke u falemendëruar universiteteve dhe kemi kuadër edhe kemi profesor profesionalist të këtyre lëmive lëndëve të shkatësisë, ku në shkollën tonë kemi arsimtar të cilët ligjërojnë edhe në shkollën qendrore, në shkollën fillore Gajre dhe shkollën fillore Lisec. Kushtet jemi munduar t'i përmisojmë duke mos i anashkaluar edhe dy shkollat periferike edhe në Gajre dhe në Lisec. Konkretisht në këto ditet e sotit është duke u punuar në shkollën fillore të fshatit Gajre, ku bëhet riparimi apo rregullimi i oborit apo fushës së sportit. Kjo iniciativë lindi nga Këshilli Organizativ i Bashkisë Vendore të fshatit Gajre, ku e bëjmë shtresimin e fushës së sportit me begatona, rrethimin komplet të shkollës me mur edhe me rrjete të cilët të nxënësit kur të bëjnë një aktivitet sportiv që topi mos largohen nga ajo fush. Kjo iniciativë dhe kjo mbështetje financiare është me vetë kontributin e fshatarve dhe donatorve të ndryshëm nga qyteti i Tetovës, por edhe ne si shkollë me ato mjete financiare të cilët i disponojmë edhe kemi kontribuar. Kështu që para 3 vitve e bëm edhe në shkollën fillore të fshatit Gajre e bëm edhe ndryshimin prej të nxemjes qendrore, ku në shkollën e Gajres kemi nxemje qendrore, ku më përpara e kemi pasur nxemjen me drunë, si sot e kësaj dite kemi edhe në shkolla tjera. Kështu që në shkollën e fshatit Lisec, aktualisht si mjet e kemi parapa që ta bëjmë ndrimin e dyerve. Në vitin e kaluar e bëm intervenim të zyra e arsimtarve, po ashtu edhe të kulmi i shkollës. Kështu që në të ardhmen, apo tash kur ta bëjmë edhe përgatitjen e planit financiar, mendojmë për vitin tjetër shkollor, mendojmë që në fshatin Lisec, po ashtu edhe atje të instalojmë nxemje qendrore dhe ti largojmë më koftorët nga klasa. Kështu që mendojmë që në të ardhmen të investohet edhe mos anashkalohen këto dy shkolla periferike si në të kaluarën investimet veç që janë bërë në shkolla qendrore, kurse janë lënë pasdore shkollat periferike apo shkollat rurale. Profesor, kur përmendëm pak më herët pjesën e sfidave apo vështirësive, të ndalemi pak tek një problematikë e përgjithshme, furnizimi me tekste shkollore. Shkolla juaj sa e ka ndjerë këtë mungesën e teksteve shkollore apo është diçka në rregull? Pasi përgjegjëse kryesore për furnizimin me libra në shkollat fillore dhe të mesme është përgjegjësia e Ministrisë së Arsimit, ne akoma kemi vështirësi me tekstet mësimore, ku në klasë, për klasët e
para deri klasët e treta janë të obliguar që na i ka sjell Ministri i Arsimit, kurse për klasët e katra dhe klasët e pesta edhe sot e kësaj dite janë në formë të doracakut, ku Ministri i Arsimit na kanë premtuar se në muajt në vijim do të sjellim tekstin e përpiluar të çdo lande, kurse pasi në dy muajt e kaluar të këtij viti shkollor për shtator, për muaj shtator dhe tetor, ishte në formë të doracakut apo në formë të ushtrimores, ku në atë doracak apo atë në ushtrimore janë 4 lande, ku pritet që në këtë muaj, në këto ditë, që të tiselin dhe të furnizohen me tekstin e mësimore. Ne kemi vështirësi edhe me klasët të tjera, ne në muajnë e 6 e bëjmë kërkesën deri te Ministria e Arsimit në radhë të parë në një dalimi i numrit të nxënësve prej gjeneratës dhe në gjeneratë të tjetër, pasi e bëjmë edhe shkëmbimin e librave në fund të vitit shkollor, kuptohet se ato libra amortizohen edhe afati i tyre është 5 vjeçar. Por ne kemi edhe lëndë nga e kaluara, lëndë të cilët edhe sot e kësaj dite nuk është teksti mësimor dhe mungon. Dhe me të vërtet këtu hasim në vështirësi edhe arsimtarët, po ashtu edhe prindërit, ku nuk kemi të drejt edhe të bëhet kopjimi i atyre librave, fotokopjet i bëjmë, kështu që në këtë rast mendohemi që ti menaxhojmë dhe ti furnizojmë. Po kjo është pat edhe mledhe edhe këshilli i shkollës dhe këshilli i prindërve, që normal prindët kërkojnë që çdo nxënës apo çdo fëmijë i tyre që të ketë tekstin para bankës. Po ashtu ne kemi pasur edhe vështirësi te librat e digitalizuar, ku ne ende si shoqëri në këtë rast nuk jemi të përgatitur në atë aspektin financiar, se kërkon mbështetje dhe resurse financiare për të realizuar një orë mësimore me një libër të digitalizuar, që nën kupton se përveç arsimtarëve që duhet të kenë kompjutrat e tyre apo mjetet e digitalizimit, duhet çdo klasë apo çdo nxënës duhet të ta ketë edhe kompjuterin këtu. Unë mendoj se nuk është një gabim, duhet të ketë reforma në arsim, por pa resurse, pa mjetet financiare nuk bëhet asnjë reformë dhe asnjë ndryshim. Për në përgjithësi, drejtori, sa jeni kënaqur me sukseset e nxënësve dhe sukseset e shkollës ju personalisht? Mendoj në shkolla jonë ka suksese, ka të arritura, unë edhe pak edhe më pare përmenda se nxënësi është ai i cili e përfaqëson edhe e rritën imidhin e një mësimdhënësi apo në përgjithësi edhe të një shkolle. Po. Të flasim pak edhe për planet që i keni për të ardhmen ose planet tani shpejt që duhet pritet realizohen. Janë festat e nëntorit tani. Po ne tash veç kemi filluar me aktivitetet, edhe në shkollën tonë e formuam një këshill organizativ për organizimin e festave të nëntorit, ku në prak kemi 22 nëntorin, ditën e kongresit të alfabetit të gjuhës shqipe, ku do të mbahet një program kulturo-artistik edhe në shkollën tonë, po ashtu e kemi edhe festën 28 nëntorin, ditën e flamurit, ku ne atë çfaqe do ta prezentojmë në Pallatin e Kulturës, kështu që i falemenderoj të gjitha arsimtarët e muzikës, po ashtu arsimtarët e historis edhe të gjuhës shqipe, të cilët janë duke bën ushtrime me nxënësit që programi i shkollës tonë të dalësh sa më i begatshëm dhe më i suksesshëm. Porosia për në fund, drejtor, qoftë për nxënësit, mësimdhënësit, apo për ata të cilët janë udhëheqës të arsimit? Unë e kam një mesazh, pasi arsimi nuk mund të funksionoj pa atë trekëndshin pedagogik si që quhet arsimtar nxënës dhe prind, u kisha apeluar dhe u kisha bë një mesazh prindërve që problemi më i madh jo në shkollën istikbar, po në të gjitha shkollat fillore është celulari apo telefoni. Ne për ato nxënës të cilët i keq përdorin gjatë orës mësimore telefonat apo celularat, ua marim dhe ua japëm prindërve. Është mirë që sa ma pak t'i përdorin telefonat, mësë shumë t'i ta përdorin librin dhe të lexojnë. Sa ma shumë të lexojnë nxënësit, atë ma shumë edhe e pasurojnë fjalorin e tyre gjatë komunikimit. Sigurisht. Rektor, ne ju falenderojmë shumë që ndasot nga koha juaj për të nderuar me prezencën tuaj. Faleminderit dhe nga ana juaj.
të ndëruar shikues, ishte kjo pjesa në personalitetin e ditës, ju vazhdojnë që ndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi vetëm pas pak në studio.